Gjithmonë ku e sakatova gishtin, drejt shumorçeve që dhe qitosi tyben punoj së ku punon që rikë të gërgjurkat. I vrra ma që më të adreshin dhe ka. Stani ku e në rrën, ale pa kroni, në satrami si. Shka më tani më bo. A dhe me të kalzu dragica të shkaj, oj. Dragica kalzu. Joj. Qa dreqi kini bre. Joj, na ka silovat. Ju ka silovat? Pse ku ketë ju dhe që ju silovatën? Na sever. Mitrovica? Ku? E s'ka dreqi të mshin tati, jemi po barikada ta? A jo, ma. Gospodin Tadi Qeremi Kalzoja. Na ka sir krete Sërbi S'kosoj betoj e me shku atje. O, glas në tjerë me ne. Goni ju ato, goni. E ku bësh në cilin ven ju kanë silovat? Kalzëm bësh në ven, ku? Jo, moja, ty po cilin ven, emni në akoj ven. Jarinja në Bërnjaka, ku? Jarinje. A në jarinje, a? Ania, e në gjoftë të nakona ju, a kush ke a? Jo, jo, se ka në gjoftë. Kërkush se ka ditë hiq kretë janë pisë Sërbia, janë orë dhe që tonë. A s'kini min gjoftë, ose ata që ju kanë silovot, janë paramilitar që kanë orë pisë Sërbis. A, po, lo, po, visvin, jo. Ta bok da cërkli. E, shqyqyr zotit. Ta bok da cërkli. Shqyqyr zotit, si që ju kanë bo shqiptot, ju, i se kishim hongër që atër në mirë. Shqiptar? Ashtë ka për folë ti, Ramone. E, na me shqiptore po kena qef. Jo, të qefi një po qef. Mos kesh si e li drejt. Bolite, Dobrilo. Krete ka shko kërlu e këboli. E, kësoj ma ma shumë e ka të bo. Po, këto ma shumë. Edhe na uqari e ka hup krejt zdi këtë. E, moja Dobrila, jo. Shkoni, shkoni ju. Shkoni ju, shkoni ju, shkoni. Andreshi, ja hongë barikodat po politikë të fleshtë këshit posë bre zotë ju vro. A pëse po foli shështu, Ramone? Pëse po foli shështu? Ta, së shështu ta? Nuk është shështu, se ju shqiptar i kreti një budalica, ju s'podini me bo politika. Kush, nas di me bo politika? S'podini, që po të kalzon, dragica? Kalzoj. Qorben që kini maru vetë. Vetë kini maru qorben, pëse po lini komëshia be orlë me përzi.